Flokët e parë të borës bien mbi kryeqytet. Shihni pamjet e veçanta që zgjatën vetëm pak çaste. Rreshtjet e borës në kryeqytet janë një fenomen i rrallë që qytetarët e presin me shumë dëshirë. Mirpo pikërisht sot ka rënë bora e parë në Tiranë për 2020-ën. Flokë të bardha bore fluturuan në mesditë në Tiranë për gati 1 minutë. Ndërkohë, verilindjen dhe juglindjen bora e ka vizituar prej 2019-ës.